se thua është grupi Bardhit, që se të quatë grupi Bardhit dhe këta u bashkuan. Pa, se thua është, ka një arsye për t'i qenë pak, më pak të mërzitur, më pak të dëshpëruar, se ishim fare ndarë në tre copa, pa. Tani patën dy copa u bashkuan. Kam bet luri, me 10 deputete vetë, që thonë do iki... 7 ka gjithse, apo 10? 7. Një a dy do ikin duke thonë, më këtë disë thonë beda, një shënë si ka, po të me thonë, kjo ishte, për opozitën ishte një lajmë i mirë, po lajmë i mirë duhet kuptuar e lanë raport me qëfarë, raport me mbijetes në opozitës. Jo raport si është kaqë, jo me fitoren, thua. Jo me fitoren, fitoria është shumë largë, është shumë largë fitoria, sepse fitoria një opozite, sigurisht që kërkon shumë, pra e duhet jetë shumë tregus për të krijuar klimën e fitores. Shumë të regusi në mundje, është që opozita nuk mundet do të fillojnë në orën 50 ma në orën, jo në 5, 6 fillojnë. 5 gjysë pa. Po, 2 orë protest. Duhet që ndronin aty, të këshim për rezistencë. Po, një protest që ka një kaos dhe që njerëzit përgjësie besojnë, nuk ikinë më dhe njerëzit nga protest. Kjo duket që është i protest e thiru për të reguar një loj... Që kemi numrat. E, një loj këshu, është një loj parade, është një loj parade për thënë që ja, ne egzistojmë, pra nuk jemi kaq sa shikoni ju çdo ditë rrugicë Saliut, rrugicë Berishës. Jemi më shumë. Po, në këtë kuptim, kishte një vlerë. Të thash pra, këto janë. Pasa ajo pjesa e fjalimeve, këto s'pash do një, nuk pash do një gjithëre, të fjalimet, që dilin, flisin, pasa i është tukro. Ajo doktorit është, ishte interesante, sepse shumë njerëz menduan që, në pamin e parkur, e pamin e kërën, menduan... Po, kërë e shqipje duke si improvizim, sigurisht e në podium atje. Jo, sigurisht e atje. Thjesht do ishte më interesante, por kjo kërkon çik shpenzim në fakt se nuk e di si janë çmimet, po kur ka lindur kjo para disa vitesh ishte pak e shtrenjtë kjo teknologjia e kësaj e thuaje. Inteligjencës artificiale ku do dalësh? Kjo e kësaj si quhet më besart? 3D që do. Jo, si e kësaj hologramit. Po. Me hologram ka disa vite që është ashtu. Është provuar një në Francë nga një lider i majt atje, ekstremit majt. Ishte ai që të improvizoi për trupin e Berishës atje. Po pra që Berisha flet në Tiranë dhe njëkohësisht del dhe në Fier, në Elbasan dhe duke sikur është real në podium. Kjo kërkon një investim për shembull. Unë jam çuditur se si nuk ka bërë Rama, po mbase nuk i duhet Rama. Është fundi policia pastaj aty. Ku do na rrethon te hologram. Po nuk ka pse shkon pra, jo pra jo. Po se është arrest shtëpia duke sigurisht e jashtë. Nëse përveç batutës, kjo do ishte interesante që doktori tani që është në arrest shtëpia, për shembull, të përdorte hologramin. Ja dha një ide si të thyej arrest. Jo si të thyej arrest, nuk qyre komunikimi. Është bukur, është shumë e bukur ajo po të provoj, nuk e sa kushton. Ka qenë e shtrenjtë, po mbase çmimet janë ulur tani, nuk e di. Po mos e provoj ta marrë një ide. Po, u mendoj që do ja vlente kjo gjë. Po këtë e provoj. Mirë, e kuptoj. Po përveç se këto nuk pash ndonjë. Dakor, e kuptova ana. Pash një zhvillim të ri. Për lajm i mirë për mbijetes, por jo për fitore, thua ti. Ndërkaq që Rama e po ende nuk kanë zgjidhur një gjë ala.